Libri i Tauhidit Muhammed ibn Abdul Wahhab Tema 66 Mbrojtja para prake e Tauhidit edhe mbyllja e rrugëve të shirkut Abdullah ibn Esh Shihri tregon Isha me delegacionin e Benu Amrit Kur shkuam tek pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe i tham ti je madhri sujduna A i tha, madhëri e sejt për neshtë Allahu. A erë në i thamë, o më i miri, më i ndëruari dhe më bujari nga ne. A i në këtheu, thoni që është për të thënë, ose pjesë të ta saj që është për të thënë, por mos e lini shejtanin që të të rhejsh pas vetës. Nga e nësi për cilët, njëherë disa njërez i thamë profetit sajë Allahu a.s. O i dërguari i Allahutë o më i miri yn, dhe biri i më të mirit ton, o se i yn, dhe biri se i dit ton, a i u aktheu, o njerës, dhe o një që është por mos e lini shëjtanin që t'ju tërheq pas vetes, unë jam Muhamedi, robi Allahu të dhe pegamberi ti, nuk dua që të më ngrini më lartë, se që më kanë ngritur Allahu i më Do Dobit e temës, për alemrimi njerëzë për të ruajtur nga të primi. Si duhet të reagoj, a i të cilit i thuhet se i dy unë. Vërejtja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos e lini shejtanin që t'ju tërheq pas vetes, edhe pse ata than vetëm të vërtetën. Thanja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk duhet që të më ngrini më lart se që më ka ngritur Allahu i madhëruar.